Banorët e Rubikut protestuan këtë të diel për shkak të bllokimit të degëzimit që lidhet me rrugën e Kombit. Ata bllokuan për disa minuta segmentin Milot-Rrëshen, ndërsa kërkuan hapjen e kësaj nyje pasi rrezikojnë izolimin. Po bllokoi hyrja dhe dalja, ne bëhemi si qyteti Kurneshit. Bien të gjitha bizneset, lëvizjet e qytetarëve, po mos hyj autobusi, furgonat, normal se është shumë keq. Kemi denoncuar disa herë në organet e pushtetit lokal vendor dhe nuk ka kemi një mos përfillje të pushtetit vendor dhe qendror. Protestuesit thanë se janë ankuar pranë institucioneve, por kërkesa e tyre nuk është marrë parasysh. Në rast mos reagimi, ata paralajmëruan për shkallëzim të protestave dhe vijimin e bllokimit të rrugës së Kombit.